Në rast parë për Kinën, dështuar nga çfarë para forci, një aspekt tepër të rëndësishëm, sot Kina ka futur në izolim Shenzhenin, gati të qytete, ku është dhe dje pishtetuash i prodhimit elektronik të Kinës, uzinët e iPhone-it. Në Kina sot është një situatë ajo vetë delikate me Covid-in, është një situatë delikate para kongresit në mbarë tetor, ekonomike, por gjithashtu ideologjikisht Kina është pro Rusisë dhe Kina, për Kina kjo që po ndodh në Ukrainë është një laborator për çka mund ndodh në Tajvan. Kështu që Kina në këtë moment është si puna sa e verës, si sa më shumë pret, aq më mirë bëhet. Kina pret këtë moment që vinë ta kërkojnë dhe sot për të vinë re amerikanët kanë përdorur vetëm një gjuhë forcë të Kinës, nuk ka asnjë karot, ka vetëm shkop. Të pret Kina. Do nitë ndihmë me Rusin? Çfarë propozon perëndimi? Para pra të presim të shohim sot Kina nuk zitohet. Pret pak nga pak, nuk ka interes që të bëjnë gjërat më keq, ka interes po ashtu që ta ruajë misin ideologjike me Putinin, ajo do presit. Por Rusia është në situatë vështirë ekonomike sigurisht. Më thoni po ashtu që Kinë dhe Rusia të dyja bashk janë difuzuese më të botës dhe mbyllja e uzinave në Kinë që po thuhet shumë mund ta bëshë edhe më tepër akoma inflacionin botëror dhe mungesën e produkteve bazë, qoftë në karburante, qoftë në drithra, po ashtu edhe në produkte elektronike. Në perëndim sigurisht edhe këtu do vuajnë kur dëgjosh edhe Iramën që thotë që shturp shqiptarët janë vetëm që sot protestojnë, është e padrejtë. Sot në mbrëmjen 12 natës për gjysmore fillon greva e përgjithshme në Spanjë e transporteve rrugore. Domethënë pak a pak kjo krizë ekonomike do të kapë dhe Europën, ndonse ka masa Franca për shumë sot ka vepruar fuqimisht duke zhbëkuar 2 miliardë euro që t'i vinë ndim pikërish uljes të karburantit duke financuar nga buxheti i shtetit me mos marrjen e taksave, atë që refuzon Rama në Shqipëri, por Franca mund të thuhet që është në periudhë elektorale, prandaj edhe e bën të gjë. Suedia po ashtu po vepron, por sa mund bajnë këto buxhete po një kohë gjatë, prandaj sot ishte interesante intervista që dha Thierry Breton, që është komisari francez për ekonomi dhe financat në Bashkimin Evropian, në Komisionin Evropian, që tha në asnjë mënyrë megjithëse po ngrihet inflacioni, s'duhet që Banka Qendrore Europiane të rris normat interesi sepse kjo pikërisht mund ta frenoj edhe më tepër rritjen ekonomike që tashmë është frenuar. Është një lojë sot që si Rusia, si Ukraina, si Europa do shohim kush do të çelojë i pari, kush do të bjerë i pari, si thua. Ëh, lufta ka vetëm 3 javë, gati 3 javë që ka nisur. Shpak ka lufta që zgjasë me vite, por është pikërisht në një moment si ata atletët që bëjnë ato gara të gjata, lipi meçin e maratonit, kush do rezistoj në një periudhë afatmesë afat gjatë. Prandaj se Rusia pikërisht po krijon një mundësi të re për të kuar ndihmë Kinës nga ana shtrake dhe ekonomike, këtë dritare kërkon se mbyll shëbat Kinës, të shohim. Është si një bilardë me shumë pista.